60 vjet më parë, Enver Hoxha u trondit nga një mjet shpërthyes që u gjuajt në oborrin e ambasadës sovjetike në Tiranë. Jo se kishte të vdekur, jo se u thyen ca xhama rrotull, por që u godit miqësia sovjetike, e cila vetëm sa ishte ngjizur. Për të shëruar plagët e kësaj goditje të 19 shkurtit të vitit 1951, do të kujdeset mendja e errët e Enverit dhe dora e përgjakur e Mehmetit, edhe pse ishin ditët e lumtura komuniste, kur asnjë njeriu në Shqipëri nuk do t'i shkonte në përmend se ka qytetar shqiptar që do të mund të sulmonte për fajësinë sovjetike në Tiranë. Aq më pak, pas vizitës së Enver Hoxhës në Moskë, kur vetë Stalini zgjati dorën e miqësisë së thellë për shtetin shqiptar, i cili kishte filluar me ftojen ndaj Jugosllavisë. Madje pas ankesave të Enver Hoxhës gjatë takimit me Stalinin e madh në kryeqendrën e Bashkimit Sovjetik, ky fundit u kërkon edhe llogari jugosllavë. Nuk dihet se pse Enveri filloi të heqë dorë nga Beogradi dhe për më pak se 2 vjet të lidh aleancë të fuqishme me Moskën dhe Stalinin, por jeta politike në Tiranë do të pësoi ndryshime të dukshme duke kulmuar me incidentin në ambasadën sovjetike, i cili ndodhi në kohën kur dora serbe zyrtarisht nuk ishte prezente në Shqipëri. Gjithçka dhe në mënyrë direkte filloi në prillin e vitit 1947, kur gjatë takimit që i dërguari Titos, Edvard Kardel, zhvilloi me Stalinin në Moskë, ku u lakuan shumë tema. Dominoi edhe ajo mbi sjelljen e Jugosllavëve me Shqipërinë e Enver Hoxhës. Në një dokument të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Jugosllavisë, të sigluar si sekret, figuron edhe transkripti i këtij takimi. E si shkon puna me shqiptarët? Hoxha mu ka ankuar në këshilltarët tuaj politik që merren me ushtrinë shqiptare dhe se ata po e dobësojnë disiplinën. Çfarë po ndodh? Kjo është diçka e re për ne. Ne për këtë çështje nuk na kanë thënë gjë. Çfarë për i ardhje kanë shqiptarët? Ata janë pasardhës të Ilirëve. Më kujtohet se Tito në një rast nuk ishte thënë se janë të ngjashëm me baskët. Po, e vërtet është kjo. Sipas disa të dhënave, siç duket, shqiptarët janë populli më i vjetër në gatishullin ballkanik. Sipas disa dëshmive mund të konstatohet se gjuha e tyre është më e vjetër se ajo greke. Afrodita ka shpjegim në gjuhën shqipe, por në gjuhën greke nuk ka kurfar kuptimi. Janë lakuar edhe tema të tjera lidhur me çështjen shqiptare për t'u kthyer sërish tek Enver Hoxha, për të cilin Stalini pyeti nëse Kardeli e një vërtet mirë. Mendimi ynë është që ai kryesisht është njëri i mirë. Gjatë luftës është mbajtur mirë dhe populli e do. Por i mungon arsimimi marksisto-leninist. Sipas mendimit tonë, më i miri është Koçi Xhoxhe, i cili është shumë punëtor, edhe pse atij i mungon arsimimi. Ata sikur nuk shkuan mirë për sa kohë. Tashmë gjithçka është përmirësuar. Edhe pse zyrtarisht nuk ishte thënë se çfarë është biseduar në takimin e Stalinit me Enver Hoxhën, një dokument i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Jugosllavisë thekson se pas takimit që u zhvillua në korrikun e vitit 1947 në Moskë, Hüsni Kapo, duke i raportuar ambasadorit serb në Bashkimin Sovjetik, Vlado Popović, i bën me dije se shqiptarët kërkuan atë që nuk arritën të marrin nga Jugosllavët, fabrikën për prodhimin e traktorëve dhe 4-5 fabrika tekstili. Por jo vetëm kaq. Edhe pse këtë vizite kishte përgatitur Nako Spiro, më 21 nëntor të vitit 1947, shefi i misionit ushtarak serb në Tiranë, e informon shefin e UDB-s në Beograd se Nako Spiro kishte vrarë veten duke luajtur me revole, dhe Enver Hoxha pyet se si ta paraqesin këtë vrasje, si vrasje apo aksident, dhe atë marr pjesë Enver Hoxha në ceremoninë mortore, ndërsa saktësohej se Nako Spiro ishte i lidhur me përfaqësuesit dhe instruktorët sovjetik. Në dhjetorin e vitit 1947, ambasadori serb në Moskë, Vlado Popović, gjatë një takimi me kryetarin e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Polonisë, Andrea Zhdanov, flasin edhe për vizitën e Enver Hoxhës në Moskë, ku theksohet se është konstatuar që grupi i Nako Spiros ka kryer veprimtari armiqësore kundër punëtorëve të Partisë Komuniste të Shqipërisë, si dhe kundër Koçi Xhoxhës, duke bërë përpjekje që të lidhen me ambasadën sovjetike në Tiranë. Nga ky moment, sipas këtij dokumenti, Nako Spiro kishte filluar propagandën kundër Jugosllavisë, duke u mbështetur tek njerëzit e pushtetit sovjetik. Nako Spiro thekson dokumenti i sigluar si sekret i Komitetit Qendror të Partisë Jugosllave. Ishte në krye të grupit ku ishin Mehmet Sheu, Liri Belishova dhe Fadil Paçrami, dhe gjitha u ngatrua pas vizitës së Enver Hoxhës në Bashkimin Sovjetik. Këtë e dëshmon edhe reagimi i Stalinit, i cili në 27 dhjetor të vitit 1947 kërkon nga Tito që urgjentisht në Moskë të dërgohet një shok i përgjegjshëm, ndoshta ky mund të jetë Gjilesi, me që e njeh Shqipërinë. Është edhe acarimi shqiptar grek në kufi për çfarë shefi i UDB-s Aleksandr Rankovic e informon më 19 janar të vitit 1948 Enver Hoxhën,
se nuk përjashtohet mundësia që grekët të përgatisin një provokim në kufirin shqiptar. Dokumenti në fjalë thekson se derisa qeveria greke po shqyrton të sulmin mbi jugun e Shqipërisë, Tito propozon që Korça të shpallet bazë ushtarake jugoslave. 24 orë më pas, Tito merr pëlqimin e Enverogjës, por në pëlqimin që shefi UDB-s kërkoi nga Moska zyrtare, Molotov më një shkurt të vitit 1948 jep përgjigje negative. Dhe gjendja në terren ndryshon. Enverogja filloi të forcojë marrëdhëniet me Moskën, ndërsa ato me Jugosllavinë ishin gjithnjë më të zbeta. Moska filloi të mbajë premtimet mbi fabrikat, ndërsa reagimi ishte i menjëhershëm. Nga fabrikat u zhdukën fotografitë e Titos, ashtu si dhe në shtabin e përgjithshëm. E për të kujdesur për ndryshimin e kursit jugoslav drejt atij sovjetik, Enverogja filloi me ndryshimet në qeveri, kur i si ishte ministri punëve të brendshme Mehmet Shehu. Betohem për nderin tim dhe për nderin e popullit tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën time. Do të shërbej besnikrisht popullit tim dhe do të respektoj statutet dhe ligjet e Republikës Popullore. Ishte pra ky 15 janar i vitit 1949, kur Mehmeti u betua në zotimin e Enver Hoxhës dhe për të spastruar edhe sigurimin e shtetit nga elementët jugoslav, u miratua edhe një ligj i cili u dekretua nga Kuvendi Popullor në 22 qershor dhe do të shërbente për të krijuar një gjykatë speciale për gjykimin e fajeve të kryera nga punonjësit e sigurimit të shtetit. Dhe që gjithë kjo të kopësitej, siç mendonte Mehmeti dhe vepronte Enver Hoxha, duhej edhe një ndërhyrje kirurgjisë politike në qeveri. Kështu në 4 korrik, Kuvendi Popullor vendos dhe ngarkon kryeministrin dhe gjeneralin armatës Enver Hoxha të formojë qeverinë e re. Vetëm një ditë më pas, Republika Popullore e Shqipërisë gdhin me qeverinë e re, në krye të së cilës vazhdonte jetë gjeneral armata Enver Hoxha, ashtu si dhe në krye të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe asaj të Mbrojtjes, Dora Djath, dhe zëvendës kryeministër do të emërohet ministri i Punëve të Brendshme Mehmet Shehu. Ndërsa reprezaliet komuniste vazhduan dhe madje edhe intensifikuan, miqësia sovjetike do të vazhdojë të thellohet. Por do të jetë mbrëmja 19 shkurtit të vitit 1951 që do të tronditë zonën ku ndodhet legata sovjetike. Një mjet shpërthyes i gjuajtur në oborrin e kësaj legate nuk shkaktoi dëme në njerëz, por ato materiale, dhe ishte goditja pikërisht kundër Bashkimit Sovjetik, që ngriti në këmbë menjëherë byron politike, e cila në një mbledhje të jashtëzakonshme në 20 shkurt, me sytë dhe veshët e drejtuar nga Mehmet Shehu, do të propozojë masat që duhen marrë. Duke marrë parasysh se ky nuk është një aksion i thjesht, por një ngjarje politike e kalibrit të madh, bile më e madhe se një atentat që mund të bëhet kundër ndonjërit nga ne, është e nevojshme që të marrim masa represive të jashtëzakonshme, pa marrë parasysh ligjet në fuqi. Duke e pranuar se një masë të tillë, kjo byro e kishte marrë edhe kur u vra Bardhok Biba, duke pushkatuar njerëz jashtë ligjeve në fuqi. Ai propozon që elementi reaksionar që do të përpunohet, i tipit Kasorua, të fillojë me arrestimet e menjëhershme. Dhe kjo Shqipëri komuniste me këtë kupol analfabete, nuk mund të merrte vendime të ndryshme përveç se të këtij lloji. Dhe arrestojmë rreth 100 ose 150 veta, nga të cilët 10 ose 15 prej tyre ti pushkatojmë duke zgjedhur sigurisht nga ata më kryesorët, mbasi kanë dashur të organizojnë atentate të tjera. U propozuan edhe masa represive për familjet e reaksionarëve në Tiranë, gjë e cila u miratua një zëri nga antarët e byros. Por me këtë rast Mehmet Shehu nuk harroi edhe kujdesin ndaj Stalinit. Do të ishte më mirë që ne si byro politike të bënim një telegram shokut Stalin, ku ti tregonim se si ka ndodhur kjo ngjarje. Kjo fatkeqësi e madhe, e ti premtojmë e ta sigurojmë se luftën kundër armiqve të jashtëm e të brendshëm do ta vazhdojmë akoma me ashpërsi. Edhe ky propozim u aprovua, por vetëm Beqir Balluku kishte një merak. Por çështja natyre që do të pushkatohen, sepse duhet një motivacion. Shqetësimi i cili u zgjidh me garancitë e Mehmet Shehu, se për këtë do të flitet me prokurorit dhe gjykatën. E për të përmbushur veprimtaria kriminale që pritej të ndërmerej në ditët në vijim, filloi kopësitja ligjeve shqiptare dhe ligjshmëria e atyre që duhej të vriteshin. Dhe gjithçka ndodhi në 26 shkurt, kur u miratua ligji dhe intelektualët e shquar shqiptar u pushkatuan pas disa orëve. Sot ky ligj sqaron shumë çka, ashtu si dhe mënyrën e ekzekutimit. Edhe pse me gjithë këtë metodë të sofistikuar procesi gjyqësor ishte ashtu sikur edhe ligji në fjalë. Përveç mangësive të shumta në proces, ndoshta edhe nuk do koment zbatueshmëria e këtij ligji mbi ndjekjen dhe shikimin e veprimtarive të organizatave terroriste dhe akteve terroriste kundër punonjësve të Shtetit Popullor dhe organizatave politiko dhe shoqërore të Republikës së Shqipërisë, ku neni 3 betonon si hetimin, ashtu dhe gjyqin. Gjyqi bëhet papjesmarrjen e palëve.
ky ligj, madje e kujdeset përmes nenit 4. Edhe për vendimin e gjykatës, ndaj së cilës nuk ka ankesa, dhe i dënuari nuk mund të kërkoj falje, sepse dhe neni 5 është i qartë. Vendimi në masën dëshkimore më të lartë ekzekutohet me njëherë pas dhënjes së vendimit. Për ngjarjen në ambasadën sovjetike në Tiranë në shkurtin e vitit 1951, historiani i njohur shqiptar që studioi ngjarjen dhe autori i librit Bomb në ambasadën sovjetike, Uran Butka, shpreh. Në datën 19 shkurt të vitit 1951, u hodh në oborrën e ambasadës sovjetike një sasi e vogël dinamiti dhe me këtë pretekst u bën qysha të natë dhe në ditët e tjera në vazhdim arrestime jo vetëm në Tiranë, po edhe në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Dhe në krye bashkimit sovjetik nuk do të lejojnë kur që të vunohet nga rukëdashës imperializmë. Me njëherë, Biroja Politike e Komitetit Qëndror të Partisë Punës zhvillon edhe një mbledhje të jashtëzakonshme. Vendosi që të merrshin masa të repta, represive. Ishte fjala, si pas propozimit me Metseot, që kudo në tërë qytetet e Shqipërisë, mundësisht në tërë hapsirën shqiptare, të arrestoheshin, të burgosishin, të pushkatoheshin, sidomos ata elementë të dyshuar, ata intelektual që kishin mbetur akoma gjallë, që kishin aspirata perëndimore dhe që natyrisht nuk e donin që Shqipëria të ishte në suazën e perandorisë sovjetike. Por kjo nuk ishte një mbledhje e zakonshme e Biros Politike. Ishte e para herë në historinë e shtetit shqiptar që për një masakër të mblidhesh Biroja Politike dhe të vendoste se ç'të të bëhesh, si do të veprohesh, si do të arrestoheshin, emrat e tyre e kështu me radhë. Kjo e bën që masakra me pretekstin e bombës ambasadës sovjetike të jetë një krim tipik komunist. Edhe për faktin që ata që u pushkatuan, po dhe ata që u burgosën, edhe ata që u arrestuan e të tjerë, u bën jashtë ligjeve në fuqi. Dhe e pushkatimi 22 intelektualëve të shquar të asaj kohë nga gjithë trevat shqiptare, u bë gjithashtu pa gjyqë. Me këtë rast, historiani i njohur shqiptar sqaron, nëse të arrestuarit dhe më pas edhe të pushkatuar, ishin përzgjedhur para se të ndodhë kjo ngjarje. Të gjithë ata që u pushkatuan, po dhe ata që u arrestuan në këto ditë, nuk ishin asnjë lidhje me këtë ngjarje, me këtë hedhjen e atij dinamiti në oborën e ambasadës sovjetike. Unë mendoj që ishte një gest anti-komunist, ishte një gest anti-stalinist. Atë dinamit e hodhën veprimtarët e një organizate anti-komuniste që quhet Bashkimi Kombëtar. Hysen Lulla dhe Vasil dhe Qazim Laçi. Por të gjithë këta të tjerë, intelektual të shquar nga gjithë trevat shqiptare, as nuk kishin djeni, as nuk kishin lidhje, as nuk kishin terrorist. Ishte pikërisht vendimi i Biros Politike që i arrestoi atë. Ishte fjala për të goditur pikërisht edhe një herë tjetër, siç u bë gjatë viteve të mbarshme, trurin e kombit intelektual perëndimor, ata që dyshoheshin se nuk e donin pushtetin komunist. Kështu, pas vendimit të Biros Politike, Ministria e Brendshme kishte listat e gatshme dhe të njerëzve natyrisht të dyshuar dhe e drejtorisë së parë të sigurimit të shtetit me titullin as pak të çuditshëm, por natyrisht edhe që tregon se çfarë shteti kishim ne, lista e personave të arrestuar që propozohen për të dhe pika pikë. Dhe mandej vinë emrat e njerëzve te fikshehu i pari, Gjakovar, intelektual, atdhetar, dhe të gjithë
emrat e tjerë të listës së parë, mbi emrat e cilëve u vendos, kuptohet nga dora e Mehmet Seut dhe ministrit të brendshëm, ish ministrit të brendshëm të atakoj, emrat e personave që du të pushkatosh, një kysh kryq, që a i ka vendosur mbi emrat e tyre që do të pushkatosh. Kjo ishte lista e drejtorisë së parë, nga e cila u përzgjodhën rreth 90. Vjen edhe lista e dytë. Pasta vjen lista e drejtorisë së dytë, kjo është lista e dytë, ku janë emrat e Sabia Kasimatit, Petro Konomi në punës, Jonus Kaceli, e kështu me radhë. Emra kryesisht intelektualësh, po të profesioneve të tjera si tregtarë dhe në punës. Dhe ajo e treta që dëshmon shqetësimin e Enver Hoxhës dhe Mehmet Seut për sulmin ndaj Bashkimit Sovjetik, për çka kujdeset edhe sigurimi i shtetit. Lista e tretë që ka një titull akoma më bombastik. Elementet që propozohen për të dënuar me vdekje. Do më thënë, sigurimi i shtetit i propozohen dhe njerëzit që do dënoshen me vdekje. Dhe këtu janë personazhe të tjerë të kësaj masakre, si Pierin Guraziu, intelektual nga Shkodra, që Mal Kasaruho nga Gjirokastra, Anton Delhysa nga Prizreni, i zgjodhen nga tërë trevat shqiptare në mënyrë që terrori, dhe jehona e terrorit, frikë, presioni, të përhapëshin dhe rëmdijeshin dhe gjithë Shqipërinë. Të gjitha ta emra, mbi të cilët u vendos kryqi, përfunduan në mënyrën që vetëm Mehmet Seut mund të mendonte. Zgjodhën për të përshkatuar natyrisht ata që mendoshin që ishin më të rrezikshëm dhe u përshkatuan gjithse 22 persona nga gjithë Shqipëria. Dhe policia filloi me njëherë punën. Me njëherë, Ministria e Brendshme filloi arestimet. Ftohet, ishte vendimi i byros politike dhe natyrisht organet formale, gjyqësore, po dhe prokuroria ishin ndjerë jashtë lojë. Vendoste partia shtetit. Ky ishte dhe përfundimi 22 intelektualve të pafajshëm në 26 shkurt, duke u gdhirë 27 shkurt i vitit 1951. Nga ato ambjendet e sigurimit të shtetit, ku ata edhe u torturuan, ma dje pati edhe një viktim, Jonus Kaceli, një intelektual i shquar i Tiranës, tregtar. Nga torturës, vdiq, ju mbeti në dorë gjeladëve dhe e hodhën nga kati dytë i zyrove të sigurimit shtetit. Pra, 21 të gjallë, ndërtyre dhe një efemër, shquar, Sabia Kasimati, dhe një i vdekur, Jonus Kaceli, u nisën për të pushkatuar, këtu në afër Erzenit në fshatin Mënik. Aty është bërë edhe pushkatimi tyre. Studiuesi shqiptar i kësaj ngjarje thekson se ekzekutimi i këtyre intelektualve pa gjyq bëri bujë të madhe, për çka pushteti u mundua edhe të falsifikojë një proces të zhvilluar gjyqësor. Bëri buj edhe për këtë arsye, sepse jo vetëm nuk u bë gjyq, po u munduan që të falsifikonin përsëri dokumentat për treguar që është bërë gjyq. Dhe ajo që prap e bën këtë gjyq, këtë ngjarje tipike të krimeve të komunizmit, jo vetëm në Shqipëri, por në tërë hapësirën e perandorisë komuniste, ishte sepse për të mbuluar përsëri këtë, u hartua nga Ministria e Brendshme një dekret. Një dekret famë keqë, u quaj dekreti i zi, në të cilën e miratoj presidiu bi kuvendit popullore, e firmon se Omer Nishani, nuk e quaj ti oportune që të bësh kjo Manol Konomi, i cili ishte ministër i drejtësisë, tha nuk është oportune, s'kemi për që të bëjmë të lumë të tila, e dekretet të tila, por e firmon se Omer Nishani dhe po t'i lexosh të katër nene, tregon se çfarë shteti është ky. Një nga shtetet më kriminale në botë. Duke mos haruar të shtoj se kjo ngjarje ishte edhe një servilizëm ndaj Bashkimit Sovjetik dhe Stalinit. Tu flitesh për një masakër e cila, si thuash, bëri kurban qindra intelektualë vetëm për t'ju blatuar miqësitë e re
Bashkimit Sovjetik dhe Stalinit, të gjitha gazetat në atë kohë, gazetat shqiptare, po gazetat e huaja theksuan këtë. Por jo gjithçka përfundon këtu. Familjet e këtyre fatkeqve më pas u internuan. Janë me qindra persona të arrestuar, unë i kam listat. Janë me qindra persona gjithashtu të dërguar me të dënuar me burgime të ndryshme. Dhe pastaj me vendim të byros politike që unë e citova, u vendos që familjet e tyre dhe të afërmit të internoheshin. Këta u vendosën, jo vetëm u internuan në kampet e përqendrimit dhe kampet e internimit, por i detyruan të bënin punë më të rënda dhe siç dihet, ishin të burgosurit politik dhe familjet e tyre të internuara që në ato vite kanë kontribuar edhe me jetën e tyre për ndërtimin e atyre veprave që krenohet Partia Komuniste dhe Komunistët. Kjo pra ishte Dora Enver Hoxhës, që në emër të miqësi sovjetike, vrau dhe internoi ato figura që i njihte dhe i njihnin. A i futi në këtë list, disa nga gjirokastritët që i njihte dhe që i njihnin se kush ishte Enver Hoxha. Ndërto edhe që mal ka sorua. Pjesë e vuajtjeve që shkaktoi ky regjim makabër është edhe familja Kasoruho, që siç thoshte Mehmet Sheu, për të gjithë ata që nuk mendonin si ai, element reaksionar të tipit Kasoruho. I biri i Qemal Kasoruhos, që gjatë atyre ditëve të këtij krimi makabër ishte i arrestuar, rrëfen për këtë ngjarje. I mbledhosur për mënyrën e arrestimit dhe pushkatimit, por as pak hakmarrës. Ishte edhe mbeti i Tiranës, me frymë aristokrate, por ama Enverit me shok nuk ja fal, sepse baba i tij u arrestua dhe pushkatua pa gjyq dhe përfundoi ashtu siç mendoi Enver Hoxha dhe Mehmet Sheu. Nga pikpamja afektive u notoi që është një ngjarje që nuk që ka lënë gjurmë. La gjurmë edhe për pasoja praktike pastaj. Unë kisha 2 vjet isha në burg kur u vrau i mat, po i mat mbeti pavarë për 20 sa vjet bashkë me të tjerët, kuptohemi. Nëna ime u internua në një kasolle ku mbajshim lopët në periferi të Lushnjës. Jo vetëm kjo, po fëmijët e mi nuk patën të drejtën e studimit. Domethënë ishte një ngjarje që nuk u mbyll thjesht me zhdukjen fizike të njerëzit, por që pati një vazhdim që vazhdoi për vite të tëra. Se cili ishte roli i babait në këtë ngjarje, amiku sqaron. Roli i babait tim ishte ti ishte një viktimë. Ashtu sigur se 21 të tjerët ju përshkatuan bashkë me të, sepse absolutisht asnjëri për tyre nuk ishte gisht me të mesele. Ka që është e vërtet, sa që nuk ka një proces verbal, asnjëri për tyre nuk u morën e tusi, asnjëri nuk u pyet, nuk ka një seancë gjyqësore, nuk ka një vendim gjyqi. Unë që nërthonjëza mund të shpjegoj diçka që deri para 2 vjetëve, 3 vjetëve të i matë figuron dhe i gjallë në gjendjen civile. Sepse nuk ishte një akt që të vërtetonte vdekjen e tij. Është paradoksale, është absurde, por kjo është e vërteta. Shumë e vështirë të rrëfesh një ngjarje të këtij lloji, aq më shumë për një njerëz që në atë kohë ishte i arrestuar. Në atë kohë kam qenë në burgun e Tiranës, kur disa muaj mbas ngjarjes së shkurtit, u arrestua një grup njerëzish, nga cilët nga 3-4 u pushkatuan me gjyq, dhe që shpallën veten si autor të hedhjes së bombës në ambasadën sovjetike. Nërmjet tyre që pushkatuan ishte edhe një oficer i policisë, ai sigurinë të shtetit, nuk kujtohet mirë. Pse u bën, nuk di t'u them. Një fakt është i vërtet, 22 vet janë vrarë 5 ditë mës pushkatimit të tyre, pa një hetësi, pa një gjyqë, pa një vendim gjyqë, thjesht me një vendim të byros politike. Dhe me keqardhje a i shton. Dëshmit kanë filluar të rallohen, dëshmitarët asaj kohë, o e mbajnë gojnë kyqur, o nuk janë më. Është e vështirë të jetohet. Me këtë rast, zoti amik shuan kureshtjen tonë, nëse këta 22 persona ishin përcaktuar para se të ndodhë të ngjarje. Historia është kjo, unë lodhë biroja politike, sepse u tronditën nga kjo bombë që hodhë në ambasadën sovjetike, u mendua si një atentat në emisis vlazerore që në lidhë me bashkimin sovjetik, edhe u kërkua që të mereshin masa drastike për të dhenë në radhë të parë
aleatit të madh Bashkimi Sovjetik të kuptonte që ne jemi me të, domethënë që populli shqiptar është me të. Dhe që këta atentatorë, këta kriminel, këta çate me rebel, këta kryengritës duhet me në dëshkimin e dur. Me 20 shkurt filluan arrestimet, Tiranë u arrestuan me qindra vetë. Të gjithë njerëzit që mendoi se ishin të dyshim, që mund të kishin të dhënë se kishin folur, kishin dhënë që veza është e shtrenjtë në Shqipëri, të gjithë të njerëzit që folën listat e dyshimtëve. Atëherë nga këto lista të dyshimtësh, nga arkivet e Ministrisë së Brendshme, këta tre oficerë u caktuan të bënin një përzgjedhje të disa 10 vetëve. U përpiluan pra tri lista, koincidencë mund të ishte që në një listë të ishte edhe ai që figuronte në listën tjetër, nuk e di ç kritere sepse nuk ka dalë. Ç kritere u ndoqën për të përcaktuar këtë listën për 23 vetësh. Dhe për fat një 23-ti nuk u pushketua sepse qelloi që ishte njëri i Agjilleshit edhe u dërua me burg, bëri burg, unë kam qenë në burg me të, po nuk u pushketua. Ndërsa në atë kohë amiku 17 vjeçar, lajmin mbi ekzekutimin e babait e mori në burg. Unë isha arrestuar, isha në burg edhe pushkatimin e babajt e mora vesh në burg. Erdhen njerëz dhe shpis që ma njoftuan. Para dy javësh isha takuar të hekurat e burgut me Timat. Timat në atë kohë punon të në minerën e Bakrit në Rubik. Dhe vinde njerën muaj, njerën dy muaj në Tiran. Në takimin e fundit që pata me të në burg, më tha që jam transferuar dhe në Tiran. Më gënjeu. Ate kishin pushuar nga puna, nuk donë dhe të në thoshtë aty ku isha unë. Unë isha në qëllim i shtatë lunturise, me ndoja që do të maroja burgun, do të dilja, do jetoja me Timat, se duhet dini, unë 5 vjetët e fundit të jetës së ti, nuk kam jetuar me Timat, a i ka qenë në Rubik, në ishim në Tiran. Erdhën kushurim dhe ma thamë, në qëllim i kokë, nuk e priti. Dhe disa muaj pas këti pushkatimi, në tetorin e vitit 1951, në burg përfundojnë edhe një grup prej 15 vetash. Dokumentat e kohës dëshmojnë se ky ishte një grup prej 15 vetash, i cili kishte filluar të arrestohet që nga 3 mars i vitit 1951 me autorin kryesor, ose bombahedhësin e vërtet, Sejfulla Hashimin. Pra vetëm 5 dit pas ekzekutimit e 22 intelektualve të pafajshëm, u zbulua Dorasi dhe autori goditjes ndaj ambasadës sovjetike, por shteti nuk u shqetësua aq shumë për jetrat e këtyre njerëzve dhe familjet që kishte filluar të internonte. Këtë e dëshmon edhe fakti se ky grup, me në krye Toger Qazim Laçin, do të dalin para gjyqit dhe do të dënohen më 9 tetor të vitit 1951 dhe në bazë të akt gjykimit numër 524, vetëm Sejfulla Hashima do të dënohet me vdekje. Pushkatim. Ditën kur burgu dërgua ky grup, e kujton edhe vet amiku, duke shtuar se po atë ditë thuaj se këta ishin ata që vërtet e kishin gjuajtur bombën në ambasadën sovjetike. Kam njohur në burg ata që u dënuan si autor të vërtet të edhe që e kishin pranuar në gjyq. Disa muaj mbas pushkatimit të këtyre 22 vetëve, erdhi një grup një 7-8 vetësh në burgun e Tiranës që kishin kaluar në gjyq për këtë punë nga Kruja. Dhe 4 mos gaboj, nëse më gënjen kujtesa, në që fëse s'më gabon kujtesa, 4 vetë për këtyre ishë ndërmuar me vdekë dhe pushkatuar në dërmjet cilë dhe një oficer, i cili mendoj se ishte autori materiali i hedhjes së kësaj bombe, që prishi 2-3 dafilat e egrë në oborin ambasadës në rëtik. E ndërprem për momentin rëfimin e ti, duke kërkuar të nasqaroj arsyet se pse ishte i arestuar në atë kohë. Unë ndënova për krijimin e një grupi të rinjsh kundër pushtetit. Me trakte, me kësi gjërash. I shkruanim vetë, i shpëndanim vetë. Ishim shumë naivë, shumë fëmijë, shumë të rinjë, entuziastë, mendonim se mund të ndodhë. Ishte koha, ju nuk e dini, po në korrikun e 49-ës patën filluar që u quajtën provokacionet e kufirit të jugut, kur partizanët grek të mësyrë nga ushtria e qeverisë greke, kalonin kufirin dhe vinin në Shqipëri dhe trupat greke donin të ndiqnin edhe brenda tokës tonë, filluan këto që u quajtën provokacione. Dhe atëherë u mendua për një moment se po përmbysej kjo punë. Të entuziazmuar në ky mendim, patëm filluar të bënim këtë gjë. E derisa ai, siç thot me ironi, ishte rehat në burg,
Familia Kasaruo vazhdoi të bashkëtoj me reprezaljet e Enver Hoxhës. Nëna ime që punon të si mësuese në Tiranë, në datën 1 mars, 4 ditë mës pushatimit, o 3 ditë mës pushatimit, shkojnë në shtëpi dhe marrin si që ishte me rrobat e trupit, dhe i vranë të drejtë merte vetëm 2 shek e një batanie, e ngarkuan kamion dhe e quan në Lushnjë, në lagjen stane të Lushnjës. Sot lagja stane e Lushnjës, unë kam qenë, është bërë pjesë e qytetit e zhvilluar, dikur ishte një shkretir rrëz kodrëve të ullishtave të Lushnjës. Aty ishte një kasole me kalama dhe me balt, ku dikur pronari i zoti i shtëpis mban të lopët. E në atë kasole u strehuan 3 familje të pushkaturish. Nëna ime, familja Selfo dhe familja Lezo. Kanë jetuar 6 vjetë në të kushte. Vjen edhe dita kur amiku më në fund gëzon lirin. Nëna ishte akoma në Lushnjë. Ajo nuk dëgjoi në asnjë mënyrë që unë të shkoja të bashkëtoja me të në Lushnjë, duke menduar se do të shtrihej edhe një mua masa internimit, nuk do të ishte i lirë të qarkulloja. Kështu që shkova në Elbasan, punova, jetova në Elbasan disa muaj, punova në bonifikimin, se punë tjetër s'mund të bëja, s'mund të mjepej. Dhe pastaj, kur mbaroi masa dënimit në nësu, e mbajtën dhe një vit, më shumë sigurtishtë se ishte një mirësi të mbajën ato kushte. Shkova dhe unë Lushnjë, pastaj u transferua me në Kavaj, prej Kavajës, 27 vjetë në gostë të Kavajës. Dhe jo vetëm kaqë. Kjo luftë klasë vazhdoj, ju thashë edhe me bitë mi. Vazhdoj me mua, unë fillova të punoja si gjeometër dhe mas 20 vjetësh që unë punoja si gjeometër, u kujtuan për historitë e kaluara të mia dhe më pushuan. 10 vjetë të fundit të jetës time unë kam punuar si gjeometër, po paguesha si punëtor. Dhe jo në atë mërmarje, ku më pushuan. Po më mori me shënaja e dursit. Ishtë një besim në aftësit e mija, duket në vjetë. Me këtë rast, amiku thekson se më e rënda e kësaj çështje është. As vajzë, as djali, që mbaruan shkëlqyshëm shkollën e mesme, shkëlqyshëm me plot kuptimin e fjalës, nuk i doli e drejtë e studimit. Deri këtu, vazhdoj inati i partisë punës Shqipërisë. Pastaj erdhi 90-ta, ndryshuan punët. Dhe me rënien e komunizmit. Ato mundëm të ktheheshin, por u kthyen dhe nuk gjetën më as shtëpitë e tyre që i kishin marrë ish pushtetar dhe i kishin shtetësuar komunizmin. Nuk gjetën, domethënë, asgjë nga qoftë edhe nga ajo pasuri që ata kishin pasur edhe që ja kishin rrëmbyer bashkë me jetën, natyrisht regjimi komunist. Ky vend i krimit u zbulua më pas në 1992, kur Uran Butka ishte edhe në krye të komisionit për vlerësimin e figurave. Në vitin 1992, unë kam qenë kryetari i komisionit për vlerësimin e figurave. Shkuam bashkë edhe me disa nga familjarët e këtyre viktimave dhe me ndihmën e disa fshatarëve të Mënikut, ne zbuluam varrin ku ishin pushkatuar. Ai tregoi bile Xhafa që unë kam parë në sytë e mi nga shtëpia, kishte një shtëpi sipër lumit, kur ndodhen krismat atë natë. Shkova me njëherë në mëngjes dhe u tmerova sepse ishin gjurmët e gjakut, diku një këmishe për gjakur, diku një dorë e nxjerrë, diku një këpucë, diku diçka tjetër. Ndërsa Qemal Kasaruo vazhdonte të evidentohej si i gjallë në gjendjen civile, fakt që i shkaktoi probleme të birit, amikut, edhe për shumë vjet në demokraci. Mbas vitit 1990, themi, unë atë kohë nuk vija dot në Shqipëri, e kisha statusin e refugjatit politik në Itali, kisha ngarkuar një shokun tim, një avokat, që i ndiqte intereset e mia këtu, domethënë që përpiqej për punët e mia. Dhe ai e di se çka vuajtur për ta bërë që të figurojë i vdekur i madh, që kishte 50 vjet, që ishte pushkatuar. E kjo është paradoksale tash, po është edhe makabre. Prishë të mendosh që nuk mund merrin dot një certifikat familjare se rezulton dhe i gjallë i madh. Po cili ishte fati i familjes Kasaruo pas viteve 90? E para punës njërë familja Kasaruo u arratis në 1990-ën, me
të mirë dhe madha që bëri Ramizalia, të vetmen të mirë që bëri, që dha pasaportat atyre që kishin njerëz jashtë, morën pasaportat i gënë në Itali dhe mbetën në Itali, kërkuam sërin politika tjetë, u fiksuam në Itali. Dhe kam qenë kretë largë kësa jetës që zhvillohi në Shqipëri, nuk i kam ndjekur, ose i kam ndjekur, ma të kureshtje në njeriut që është jashtë atë dhejot, në përmjetë radios dhe në atë kohë dhe interneti akoma nuk ishte përhapur ka që. Dhe sa u vlerësua jo? Unë ditë të një gjë, unë jetoj në Itali, jetoj dhe në Tiranë. Vi, shkoj. Unë them para që sa kam bërë, mendoj se më kanë vlerësuar. Nuk them që më kanë shpërblyer, po më kanë vlerësuar. E për mua kjo është mirënjohja, shpërblimi më i mirë. Kam një pengë, që askush nuk më ka thënë një emër të atyre që kanë pushkatuar këta 22 njerëz. Askush nuk më ka thënë një emër, nuk më ka thënë një emër të atyre që kanë urdhëruar fizikisht pushkatimin e këtyre njerëzve. Këtë e kam pengë. Pyesim ndërkohë amik Kasoruon nëse është në dieni për gjyqin që është bërë kupolës komuniste në 1994 dhe a është i kënaqur me epilogun. Unë nuk jam një tip hakmarrës. E kam provuar të rjetën time, po nuk kam bërë asnjëherë thirrje për hakmarrje, për gjak, për... Jam e konsideroj veten një tip të shtruar, të qetë, që kanë nxjerrë mësimet e veta nga jeta. Unë kam një moshë të tillë që kanë nxjerrë boll mësime nga jeta. Nuk është se e kam ndjekur hollësisht atë gjyqi, jam ndjeni të ati gjyqi. Doni të tonë që përshqyvje më kalen, shumë të hidhur. Sepse mund të ishte drejt teza që të dënoheshin për abuzimet janë bërë. Po më kujtërë se do të ishte me drejt të gjykoheshin, nuk them të dënoheshin, edhe për krimet që kanë bërë. Mua më kujtohet në një vit, të ashtë vitit së më vjenë nërmend, në që mi e hoxha i jep një intervistë një stacioni televiziv italian, në Rai 2. Rasisht në qëllohaj të ndikë. E pyet gazetari si e mendon historinë e Shqipërisë gjatë kohës kur dhe jo ishte protagonisë, dhe jo thot me indiferencën më të madhe, me sadizmin më të madhe. Bëm një eksperiment, nuk të dorë. Në qofë se quhet, mund të quhet eksperiment, një regjim i atil që zgjati 25 vjetë, një eksperiment që nuk i doli, në radhë parë shqyqyrë që nuk i doli, për atë pjesë nuk e di se që priste ajo t'i dilë të tjetër, veç asaj që bënë ato 25 vjetë. Po, pra ndethem ata gjyqe, sikur janë ujë me limon. Fjala është për një hetim i cili në fillim të viteve 90 ishte i jashtëzakonisht prezidentës për vënien e drejtësisë në vend, gjë e cila u përshëndet nga të gjithë qytetarët e Shqipërisë izoluar. Pra prokuroria e përgjithshme filloi që në vitin 1991 një hetim për krimet e krerëve shtetëror dhe politik gjatë kohës së diktaturës. Drejtuesi i grupit hetimor pranë prokurorisë së përgjithshme ishte juristi i njohur shqiptar Neshat Fana. Gjatë hetimit të kësaj çështje Rofen Fana u përballën edhe me rastin e hedhjes së bombës në ambasadën sovjetike në Tiranë në 1951 dhe masat shtetërore që u ndërmorën nga regjimi i kohës. Nga hetimet e kryera ishte konstatuar se më parë ishte kryer arresti dhe më pas kishin bërë përpjekje për të sajuar një proces gjyqësor lidhur me këtë ngjarje. Por si u vendos dhe si filluan hetimet rreth kësaj ngjarje, prokurori i çështjes Neshat Fana shpreh. Në kohën që ne filluam të hetojmë, reprezentarin kriminale të ish drejtuesve të Partisë Punës dhe të Shtetit Komunist vërshyen nga e gjithë Shqipëria një numër i jashtëzakonshëm deklaratash, kallëzimesh, denoncimesh për këtë veprimtari. Midis këtyre mira kallëzimeve një pjesë ishin edhe për këtë ngjarje. Pra ne veç gjdinim vetë nga historia, u vumë në dieni nga këto letra dhe nga këto kalcime, të afërmëve të familjeve të pushkatuar, të ishtë të dënuarve apo të përndjekurve politik të asaj kohë, të personave që ishin internuar si pasoj e ngjarjeve të vitit 1951, pra me njëre pas kësa ngjarje, të cilat kërkonin që të vjeshin para përgjegjësisë penale, drejtuese dhe përgjegjësit asaj kohë. Pra hetimi filloi dhe... Ne, në atë kohë, një nga drejtimet kryesore ishte
internimi dhe dëbimi pa gjyq i mirë e mirë e shqiptarëve në gjithë ato vite që nga 45 deri në vitin 90, është pjesë e kësaj e këtij drejtimi të hetimeve tona, ne u morëm specifikisht me këtë ngjarje. Tash, jo vetëm për të vërtetuar faktin që këta njerëz me të drejtë pretendoheshin që ishin pushkatuar për gjyq, gjë që ne e vërtetuam, por edhe për të vërtetuar egërsinë e atij sistemi me vazhdimin e represionit më tej, duke internuar dhe dëbuar nga shtëpitë e tyre të afërm, të pafajshëm të këtyre njerëzve. Për fat, thekson drejtuesi i grupit hetimor, në atë kohë kishte edhe dëshmitar të gjallë të asaj ngjarje. Ne patëm fatin që në atë kohë të merrnim dëshmit edhe të disa njerëzve që mbetën gjallë. Për shembull, kemi marrë dëshmin e Vangjel Kacanit, që ishte një nga anëtarët e trupit gjykues dhe nënkryetar i gjykatës, i cili ka deklaruar shprehmisht që ata ishin pafajshëm, që ne nuk kemi bërë gjyq, ne kemi firmosur një vendim të përpiluar nga zyrat e sigurimit të shtetit, sikur gjyqi ishte bërë dhe këta njerëz ishin pushkatuar. Po kështu kemi marrë dhe dëshmi interesante të punonjësve të tjerë në të mbetur gjallë në atë kohë, të cilët kanë na kanë vërtetuar pikërisht këtë fakt dhe dëshmitë e tyre ishin absolutisht të vlefshme. Njeriu që kryesoi hartimin e dosjes voluminoze prej më shumë se 700 faqesh, sqaron se nëse njerëzit që ishin pushkatuar mund të jenë përzgjedhur edhe para ngjarjes në ambasadën sovjetike. Me sa duket ishin të përzgjedhur sepse kishim të bënin me njerëz të një shtresë intelektuale, me njerëz që diheshin përpara nga strukturat e sigurimit të shtetit që nuk janë afektiv sistemit komunist dhe pushtetit popullor, por që në momentin e caktuar në atë kohë nuk kishin asnjë aktivitet real kundër pushtetit, por shikonin jetën e tyre. Dhe është e vërtetuar plotësisht që ata në atë kohë nuk kanë pasur asnjë aktivitet, kanë qenë indiferent por kështu kanë qenë të përzgjedhur nga sigurimi i shtetit si element në potencë armiq të pushtetit popullor. Dhe autorët e vërtet edhe u zbuluan. Kanë sigurimi i shtetit hetuan për të zbuluar autorët e vërtet dhe u vërtetua që vërtet personat të cilët kishin hedhur këtë sasi eksplozivi në oborrin e ambasadës ishin të tjerë, ishin real dhe nuk ishin asnjë lidhje me personat e pushkatuar. Këta persona u arrestuan, madje janë arrestuar shumë njerëz, arrestuar mbi 100 persona dhe janë gjykuar. Zyrtarisht madje u vërtetua se kush e kishte siguruar edhe mjetin shpërthyes. Është vërtetuar që sasinë e eksplozivit e ka siguruar Sejfullah Shima nga Borizana. Ky kishte qenë shofer i Mustafa Merlikës dikur dhe ishte një person dhe familja ti njëshin si familje që kishin pikpamje të ndryshme me sistemin, me regjimin. Ai në bashkëpunim me dy personat tjerë, me Hysen Lullën dhe Qazim Laçin, ishin personat që kishin organizuar këtë po e quajmë atentat me gjuhën e pushtetit asaj kohë. Dhe këta e kishin bërë për të, si një lloj, vërtet si një lloj atentati, për të bërë një lloj zhurme dhe për të tundur në një farë mënyrë sistemin komunist asaj kohë. U zbulua kjo gjë, u arrestuan, pas u pushkatuan, u dënuan me burgim 10 njerëz nga kjo ngjarje. Madje prokurori i kësaj çështje mendon se skenari ishte i pastër politik. Gjithë kjo veprimtari realisht kriminale ka qenë pjesë e skenarit politik të Partisë Komuniste të asaj kohe, e cila e përdori vërtet këtë
për të pastruar nga institucionet shtetërore, sidomos nga organet e drejtësisë asaj kohe, persona që nuk ishin dakord me format dhe metodat që zbatoheshin nga sigurimi i shtetit dhe nga organet e drejtësisë. Kështu pra, u kuptua se fjala ishte për një pushkatim të intelektualëve të pafajshëm që vetëm me bombë dhe ambasadën sovjetike nuk kishin faj. Dhe për fat të keq, para përgjegjësisë nuk u vënë fajtorët e vërtet të kësaj ngjarje makabre. Problemi ishte që ne nuk kishim njerëz për të dhënë para përgjegjësisë penale para si autorët e kësaj masakre, realisht, dhe këtij terrori. Nuk kishim vdekur. Dhe ne nuk ishim këtë vinin para përgjegjësisë penale. Pasi Enver Hoxha kishte vdekur me Meqeu, po ashtu. Kadrias Biu, po ashtu. Dhe të gjithë organizatorët e këtij akti. Ky proces gjyqësor u përcoll me një interesim të jashtëzakonshëm, edhe pse askush nuk e kishte të qartë se pse të akuzuarit po përgjigjen për shpërdorim detyre. Lidhur me këtë, juristi i njohur shqiptar shprehet. Unë mund t'ju them që ne nuk i akuzuam dhe nuk i dënuam udhëheqësit e Partisë Punës së Shqipërisë dhe pushtetarët e asaj kohe për shpërdorim detyre. Në atë kohë u bën disa procese dhe në fakt ndjeshmëria e asaj kohe lidhej me akuzat që u ngritën ndaj Nexhmi Hoxhës, të vesë diktatorit, e cila vërtet u përgjigj për shpërdorim detyre apo për privilegje në jetën e tyre në raport me varfërinë e popullit. Por duke qenë se Nexhmi Hoxha në atë kohë nuk kryente funksione shtetërore në përmjet të cilave në të akuzonin drejt për drejt për veprimtari, grupi hetimor e akuzoi për shpërdorim detyre. Por ndryshe nga Nexhmi Hoxha, drejtuesit e tjerë si Ramiz Alia u akuzua për veprën penale të shpërdorimit detyrës me pasoj shkeljen e lirive dhe drejtave themelore të shtetasve, përsa i përket veprimtarisë të tij në shkeljen e kushtetutës për dhunimin e institucioneve fetare, për shkatrimin e institucioneve të kultit dhe gjitha të fushat që ai ndërmori personalisht për heqjen e fesë në vendin tonë. Megjithëse kushtetuta lejonte ushtrimin e besimit dhe ushtrimin e riteve fetare nga komunitetet e feve të ndryshme në Shqipëri. Si dhe akuza të tjera. Udhëheqësit e asaj kohe u akuzuan për internimin dhe dëbimin pa gjyq të mira e mirave shqiptarëve, për shkak se vlerësoheshin si kontingjente armiq me pushtetin popullor. U akuzuan dhe u dënuan për vrasjet në kufi të dhjetra shqiptarëve të bëra vitet e fundit. Pra në ato vite ku në thonjza pretendoheshe një lloj liberalizimi, por realisht në kohën kur u hoqë nga kodi penal arratisja si forme të rathis nda i vëndit. Kështu? Ata i gjykuam, jetuam dhe i gjykuam me ligjet e shtetit demokratik. Dhe duke qenë kështu dhe ata përfitonin. Por në rastin tonë, në lidhje me këtë ngjarje që për cilin po flasim, asnjë nga personat që ne gjykonim, nuk ishte lidhje të drejt për drejt në vendim marjen e arestimit, apo të dënimit, apo të pushkatimit të këtyre njerëzve, pasi personazhet konkret nuk jetonin më. Me këtë rast, njëri nga drejtuesit e prokurorisë asaj kohe sqaron nëse kishte presione nga politika për një lloj procesi gjyqësor të moderuar që do të kënaqte të gjitha palët. Të jemi të ndershëm, personalisht, unë si një nga drejtuesit e prokurorisë shqiptare të asaj kohe dhe si personi direkt që është marrë me drejtimin e hetimeve, nuk është se kemi pasur fare presion nga shteti, absolutisht jo. Pra ishte fjala për një gjykim kompleks. Drejtësia jonë, përveç detyrave të ditës për të përballuar kriminalitetin e kohës, merresh edhe me këtë veprimtari. Normalisht duhet të qetësoheshin shpirtrat dhe ne e bëmë me goxha për kushtim këtë punë. Por
kishim dhe një problem tjetër. Ndërkohë duhet të informoheshim dhe për mënyrën se si trajtoheshin dhe në vendet të tjera këto procese. Ndjeshmëritë që kishte bota demokratike ndaj këtyre gjykimeve. Në fund pyesim historianin shqiptar se sot, pas 60 vjetësh të këtij krimi makabër dhe 20 vjet demokracie, a morën fajtorët dënimin e merituar? Natyrisht, kjo është një ngjarje e cila jo në atë kohë, po mbas i urëzua komunizmi, natyrisht në përmes dokumentave që ju i shikoni dhe këtu, ju dha pa fajsia gjithë këtyre viktimave. Por ata kishin humbur jetën e tyre, të familjeve të tyre, është një tragjedi e madhe. Dhe mungon qoftë edhe një e kërkuar e falur, domethënë për këtë që ndodhi nga ai regjim komunist. Gjithashtu, ata që ishin gjallë në vitet 90, për shembull 90-94, 95, mund t'i kishe kaluar drejtësisë dhe t'ishin gjykuar dhe ndëshkuar disa nga këta kriminelet apo protagonistët e këti krimi që kishin betur gjallë në atë kohë, që ishte Siri Çarçani, prokurori përgjithshëm, që ishte Rasim Dedja, i cili ka hartuar këto listat e Ministrisë së Brendshme dhe kishte edhe shkak për vdekjen e Jonus Kacelit nga torturat, si që është Edip Çuçi, i cili ka hartuar ato listat e drejtorisë së dytë, si që është Pilo Shanto, edhe ky hartusi i atyre listave që thot elementet që propozohen për të dënuar me vdekje, vendoste pikërisht ky hetues. Dhe edhe të tjerë personazhe të asaj kohe, për t'i dhënë një mesazh të mirë në drejtësisë shqiptare, po dhe popullit shqiptar. Megjithatë nuk u bë, dhe kjo është edhe një nga arsyet që krimi vazhdon të përsëritet në Shqipëri dhe fajtorë të mos dënohen. Dërsa Amik Kasoruo mendon se vërteta duhet të dalë. Është e domosdoshme. Pa një orë të kaluara nuk mund të ecësh përpara. Janë vlerët e skaluarës ato që mendoj se duhet të ndryshojnë ecjen tonë përpara. Çfarë do të kaluare? Të mirë apo të keqe? Ndërsa drejtuesi grupit hetimor, Neshat Fana, me sinqeritet e pranon. Unë nuk mund të them se kishim përvojën e duhur për të mbajtur qëndrimin e duhur. Di të them këtë gjë sot, që përkushtimi jonë ka qenë maksimal dhe ndërgjegja jonë ka qenë e pasë për çka bëm. Jam absolutisht i bindur që dënimet me 10 vjet, 9 vjet, 8 vjet që ne dhamë për këta, natyrisht nuk ishin dënimet të mjaftueshme. Duke mos haruar. Ndoshta dhe ne jemi vetë sugjesionuar nga masa ndëshkimore që jepnin drejtësitë e vendeve ish komuniste, siç në të kohën Bullgari, në Poloni, në Çeki etj. Dhe ne e menim këtë informacion. E përkundër faktit, në atë kohë nga komuniteti ose nga organizmat ndërkombëtar që merreshin me monitorimin politik dhe juridik, u vlerësua korrekte veprimtaria e organeve tona drejtësisë. Ai është i bindur se sot mendoj se mund të dënimet mund të ishin shumë të ashpra.